Në të rritë e ti mbas e kishtë ndëruar një ngjarje që e mendon të në fillim si të pamundur. Po ja ku është tani, në shtëpinë të parve në Vlorë, 68 vjeçar, me një jetë pasur mbi supe, një jetë e shkuar që nga Siria e Palestina e deri në Danub. Herë duke u munduar të shpëtonte vetë Perandorinë Osmane me anë të reformave, dhe herë duke e kundërshtuar atë. Kishte ardhur momenti i më vetësisë së Shqipërisë. Nuk kishte rrugë tjetër. Shqipëria ose do të ishte shtetë më vete, ose do të shuhej nga faqa e dheut. Shqiptarët nga veriu në jug, i besuan dhe umblodhën rreth ti. Të huajt, ja njihnin talentin drejtues dhe diplomatik. Duke i sikur vetë Perëndia e kishte zgjedhur këtë mjekërbardh të shpëtonte një popull të tërë. Ismail Bey Vlora, djali i madh i Mahmud Pash Vlorës, u strehua në Sarajet e Vjetra, atje ku vazhdonte të jetonte kushëriri i tij, Xhemili. Kishte lindur këtu në vitin 1844. Kush ishte Ismail Qemali? Cilat ishin idet e patriotëve që na çuan drejt pavarësisë, në një kohë kur tokat shqiptare shiheshin me lakmi nga fqinjët ballkanik? A kishte kundërshti dhe inate në derën e Vlorajve, mbi emri së cilës mban edhe vulën e pavarësisë së shtetit shqiptar? Cilat janë të fshehtat e pathëna të takimeve para shpalljes së pavarësisë, dhe cila është e vërteta mbi flamurin që mbajti në dorë pas ditën e 28 nëntorit Ismail Qemali? Ne sot, 100 vjet më pas, duhet ta quajmë veten me fat që kanë mbërritur deri në ditët tona, dëshmit e disa prej protagonistëve. Shqiptarët u gjendën në udhkryqin më të rrezikshëm të historisë së tyre. Perandoria e sultanëve po jepte grahmat e fundit. Shtetet ballkanike, Mali i Zi, Serbia, Bullgaria dhe Greqia u bën gati të ndanin pren e mbetur. Ata u lidhën bashkë në një aleancë dhe i shpallën luftë Stambollit. Zyrtarisht u tha se lufta u shpall për të mbrojtur të krishterët e rrezikuar të Ballkanit, por etja për territore ishte arsyeja e vërtet. Shqipëria, e mbetur thuajse vetëm dhe në skaj të perandorisë të lodhur, rrezikonte seriozisht të coptohej. Serbia kërkonte ëndrrën e saj të vjetër, dalje deri në detin Adriatik. Sipas politikanëve më aktiv serb të kohës, via kufitare me Serbisë dhe Greqisë duhet të fillonte në veri të Vlorës afër Sejmanit për të vijuar në manastir midis liçenit të Ohrit dhe Prespës. Vlora, ishulli i Sazanit, Korça duhet të ishte pjesë e Greqisë, e cila do të ashtrinte ndikimin e saj territorial në të gjithë Shqipërinë e Jugut. Bullgaria dhe Greqia ishin të gatshme ta sakrifikonin Shqipërinë vetëm për të patur një marrëdhënie të qëndrueshme me Serbinë. Nuk mjaftuan këto lakmi, por në lojë hynë edhe dy fuqi të Adriatikut, Austro-Hungaria dhe Italia. Të dyja synonin influencën mbi territoret që po lëshonte Turqia. Sa për shqiptarët, ministri i jashtëm grek nuk hezitonte të shprehej se me kohë do të ndjehen të lumtur në dorën e sundimtarëve të rinj. Për të, një Shqipëri e vogël ishte një foshnjë e dështuar, ndërkohë që një Shqipëri e madhe punë që zbëhej. Profesor Kristof Rasheri tregon rrugën e gjatë deri në shpalljen e pavarësisë. Por teza sipas së cilës pavarësia është një dhuratë nga Bashkësia Ndërkombëtare është e gabuar. Sipas profesorit, çelësi që i çoi shqiptarët drejt pavarësisë mbetet ruajtja e unitetit territorial, gjuhës dhe të folurit, si dhe krijimi i një identiteti të caktuar kombëtar. Shqiptarët shqiptarë filluan të luftonin mbi gjistyre për të shkrirë në një shtetë më dhebe. Kushtë ishte më i fuqishëm? Ishen principata e bashkët, principata e topisë, principata e
po shpatës në jugë, muzakëve të të. U për lupta dhe në kohën kur po përfiton të më i fuqishmi erdhën Turqi, Osman. Dhe që në të doli një figurë e shquar, një figurë gjeniale, që arriti t'i ka përsente ato pengesat e brëndshme që kishin bëntuar këtë proces, dhe që të kërpeu. Nga pikpamja historike është ka një merit që më të madhe, është aji që arriti të kryoj konceptin dhe kombis që ta. Shqipëria 1912-ës ishte një vëndi prapambetur. 5 shekuj robërie e izolim kishen bërë të tyren, por shqiptarët prej kohësh kishin nisur të zgjoheshen. Gjithë fillim nga çështë, lufta e gjithë shqiptarëve për të hapur shkollën shqipe, për të përdorur shkrimin shqip, për të përhapur letërsinë shqipe, për të përhapur identitetin nacional, vëllazërimin e gjithë shqiptarëve të një feje, të një krajine, të një kombi, pavarësisht të davimet që kishin. Kjo ideologi qoj e pavarësia e një qëtë të më jetës. Pa këtë më ideologi nuk të është që kryuar Shqipëria e pavarur. Edhe si kur ta kryonin shtetët e mëdha, puqit e mëdha, si kur ta kryonin Shqipërin me firmën e tyre, po të mos ishte kjo koherencë e brëndshme, kjo pregatitje, kjo lidhje e brëndshme, nuk mund të nuk të kryojnë. Shpërthimi i luftës ballkanike vuri në lëvizje Italinë dhe Austro-Hungarinë. E para konsiderohej si më e vogla ndër të mëdhat dhe më e madhja ndër të voglat, kishte nisur të shprehte hapur tendencat ekspansioniste. E dyta ishte ndër fuqitë MZMDH të kohës deri në përfundim të luftës së parë botërore. Viena, kundërshtare e kahershme e Serbisë, sigurisht që nuk mund të ishte dakord me daljen e Serbisë në Adriatik. Italia në këtë pikë mbështeti, megjithëse mbeti deri vonë skeptike për aftësitë shtetformuese të shqiptarëve. Studiuesja Ledia Dushku argumenton rëndësinë e faktorit ndërkombëtar në krijimin e shtetit shqiptar autonom por edhe të pavarur. Sipas saj, mbështetja e këtyre vendeve i dha Shqipërisë shtysën vendimtare drejt krijimit të shtetit. Perandoria Habsburgase apo dualiste, si që dhe e njëj, e konsideron të Balkanin zonën e sajtë influensës, dhe të vetmen ku mund mate me fuqit e tjerat më dha. Nisur nga shpërthimi dhe ecuria e luftës parë balkanike, në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Vienës, dyjavshin e dytë të tetorit, u zhvilluan një sër takimesh për të përcaktuar cili do të ishte qëndrimi ndaj Balkanit. Dhe në përfundim të tyre, u vendos që një nga prioritetet e politikës vieneze ishte mbështetja për krijimin e një shteti autonom apo të pavarur shqiptar. Me gjithë skepticizmin e saj, Italia nuk mund të mbetej indiferente ndaj planit austro-hungares. Italia nuk mund të ishte indiferente karshi fatit të territoreve shqiptare, sepse me to lidhej jo vetëm rivaliteti me Austro-Hungarinë për hegemoni në detin Adriatik, por edhe planet ekspansioniste që Italia kishte në drejtim të gadishullit të Ballkanit. Ajo nuk mund të rinte indiferente karshi Serbisë dhe Greqisë nga ana tjetër, të cilët po bënin përpjekje për të fuqizuar dhe në Adriatik dhe në Jon. Kështu që për të shmangur çdo lloj surprize, Italia ju përgjigj pozitivisht propozimit të Bertoldit për krijimin e një shteti autonom shqiptar. Më 30 tetor të 1912-s ndodhën dy ngjarje të mëdha. Italia dhe Austro-Hungaria hoqën dorë nga status quo-ja në Ballkan dhe shpallën mbështetjen për autonominë e Shqipërisë. Prishjen e status quo-s në Ballkan dhe mbështetjen për dhënien e autonomisë Shqipërisë nga Austro-Hungaria dhe Italia. Patriotët shqiptar nisën të vijnë seriozisht në lëvizje. Nga tetori deri në nëntor të vitit 1912 në Shqipëri, vjen re tre iniciativa thuajse të pavarura për mbajtjen e një kongresi. Një ishte nisur nga dy organizata patriote në Shkup, të kryesuar nga Amitat Frashë, Risali Gjuka dhe Bedri Pojani, një tjetër nga Syria Bevlora dhe një nga Ismail Qemali.
Në një ndër vendimet e mbledhjes së Shkupit, u vendos të caktohej një delegacion, i cili do të shkonte në përkrahina të ndryshme të Shqipërisë dhe do diskutonte idenë e mbajtjes së një kongresi për shpërtimin e MMD-ut. Dhe nisur nga ky vendim, Mithat Frashëri, Sali Gjuka dhe Bedri Pejani u nisën për në Veri, ndaluan në Pej dhe në Gjakov, por udhëtimi i tyre nuk vazhdoi më tej si rezultat i avancimit të ushtrisë serbe, morën mandat për fajësimi nga popullësia e këtyre zonave për mbajtjen e një kuvendi dhe u kthyen në Shqipërinë e Mesme. Kur mbërritën në Tiranë, afër mesit të nëntorit, gjetën një thirrje të dytë për kuvend. Kjo thirrje ishte i përkiste Syria Bej Vlorës, ky projekt politik i Syriait, kishte marrë jetë fill mbas mbërritjes së të birit e qeren Bej Vlorës nga Vjena. Rivaliteti mes dy kushërinve të një dere, Ismail dhe Syria Bej Qemalit, mes dy personaliteteve të formuar, kishte kohë që kishte nisur. Secili prej tyre kishte pasuesit e tij. Ismail Qemali asnjëherë nuk foli keq për askënd. Oxhaku i Vlorajve ishte i njohur në tërë perandorinë osmane, ishte njëri ndër më të rëndësishmit në Shqipërinë e Jugut. Disa nga krerët e fisit Vloraj kishin drejtuar në nivelet më të larta të perandorisë osmane për shumë vite. Ferit Pash Vlora ishte kryeministër i perandorisë osmane dhe vëllai i Syria Bej Vlorës, kushëri i parë me Ismail Qemalin, të dy ishin deputet në parlamentin e Stambollit. Rivaliteti midis tyre ka filluar në radhë parë se kush prej tyre do përfaqësonte atë që quhesh si krahina, zona e Vlorës dhe Beratit, sepse në parlamentin Osman dilte një përfaqësues pikërisht nga kjo zonë. Dhe Ismail Qemali kishte qenë vazhdimisht i zgjedhur i zonës. Ndërkohë që në shkurt vitit 1912 nuk doli Ismail Qemali, por doli kushëriri i tij Syria Bej Vlora. Ismail Qemali ishte një përfaqësues jo vetëm politik, jo vetëm ishte një shtetar, por ishte një njëkohësisht dhe një diplomat. Jo thjesht se kishte punuar dikur në Ministrinë e Punëve të Jashtme, apo se kishte kryer mjaft misione diplomatike. Por ai ishte edhe një nga kandidatët për të bërë ministri i jashtëm, por nuk ka pranuar që të bëhej i tillë. Ka qenë edhe kryetari i parlamentit, ka qenë edhe kryetari i Partisë Liberale. Ndërkohë që Syria Bej Vlora nuk i kishte këto kapacitete për të qenë objektiv. Kishte ambicien, kishte miqësitë, kishte origjinën, por jo kapacitetin e Ismail Qemalit. Një konkurrencë brenda familjes së Vlorajve, se kush do të ngrinte flamurin kombëtar në Vlorë, kjo padyshim i takon verës vjeshtës të vitit 1912. Vetë Syria Bej Vlora, me gjithë djalin e vetë, Qeren Bej Vlorën, i fillojnë këto përpjekje në gusht të vitit 1912. Diskutojnë dhe parashtrojnë edhe projektin se si do të mund të realizojnë atë. Por ka një dalim midis platformës së Ismail Qemalit dhe platformës së Syria Bej Vlorës. Syria Bej Vlora, i biri i famshmi e Qeren Bej Vlora, mbronin me forcë tezën që Shqipëria të shpallej një vend autonom. Nga ana tjetër, Ismail Qemali po shkonte me bindje gjithnjë e më tepër drejt platformës për një pavarësi kombëtare. Ismaili dalloi për bindjet e tij liberale, ndërsa Syria Bej Vlora për ato konservatore. Ismail Qemali ka luajtur një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm. Ai ishte një diplomat i shkëlqyer. E mbiste me zjuarësi pushin e jetës politike të Evropës. Nuk kishte shqiptar në ato përmasa, ta si ai. Për cilë për më tepër edhe e njëkrim shtetet evropiane, kur kërkon të e pakim Ismail Qemali e ministrat e jashtëm, ja pranoni, të qëtëra të gjerë, të i pranon të e kushku, Ismail Qemali ishe si Bill Frashe në kolegjet të presidentit, ku
kudo që vajti, japën dyrë, dhe ministra, me kërministra foli, për Evropës të për jodhë dhe, po ashtu dhe ispër të malë. Të tjetë, nuk patën në atë përmasë, atë staturë, që atë njohëri. Ismail Qemali ishte figurë njohur e politikës osmane. Fjala e tij kishte shumë influencë brenda e jashtë vendit. Në pjesën e fundit të perëndorisë osmane, ai nuk u mor më me jetën politike turke, u mor me jetën politike shqiptare. U bë kështu i njohur. A u bë deputet i perëndorisë turke, po si deputet shqiptar. Atje flisve me atë kurtësi në tia, jo me ullërima. Me britma, a i fise në urtësi. Këtë gjithë, sa u bëj njohër gjithë Shqipërinë. Dhe kërën një puna, këj njeri i njohër në Evropë, i njohër në Shqipëri, për qështën shqiptare, këj ishte roli madhë këtë lojtë e i, nuk ishte një roli madhë, këj ishte një fatë një madhë për Shqipërinë. Ismail Qemali u nis nga Stambolli në Bukuresht, me ide në shpalljes të një vëndi autonom, në nësundimin e sultanet, por i mësuar me gjuhon e ambasadorve, a je kuptoj qartë se kishte ardhur momenti i zidhjes e qështjes shqiptare. Tashmë, e vetëmja rrugë që a i shihte, ishte pavarësia. Veziri i madhë Qamil Pasha, këmgulli të qëndroje për kratë ti dhe më ofroj një portofolë në qeveri. Në rethanat të tjera, do ta kisha pranuar këtë detyrë me kënaqësi, por tani nuk e kisha më vendin aty. Një detyrë më e lartë më shtrëngon dhe ta hidhja poshtë. Nuk e kisha vendin aty. E kisha tek atdheu im, të cilit ja kisha borës të shërbeja deri në fund. Qamil Pasha u sbraps para argumentit të gjendjes së jashtëzakonshme. Rrugës u ndala në Bukuresht, ku jetonte një koloni shqiptare. 15 nga bashkëdhetarët e mi vendosu të ktheheshin në Shqipëri. Kërkova që nga çdo krahinë e vendit të niseshin delegat për në Vlorë, ku edhe do të mbahej një kuvend kombëtar. Në Vjenë mora një telegram nga një miku im personal, Konti Andrashi. Aty takova Kontin Hadik, të cilin e njoha me qeshin time kombëtare dhe që i gatshëm të më plotësonte të vetmin kërkesë që i bëra. Të më vinte në dispozicion një anije, me të cilë mund të arrija në portin e parë shqiptar para se të arrinte ushtria serbe. Vlora ishte bllokuar nga flota greke, ndaj zbrita në Durrës. Aty qëndronin dy luftanije greke që kishin ardhur një natë më parë. Një oficer grek hypi në anije dhe na bëri kontroll. Ai gjeti veç pak armë dhe më la të lirë të zbres në tokë. Përse u zgjodh Vlora dhe jo Durrësi? Historianët i japin përgjigje kësaj pjesës e të historisë që ka pasur disa dritje. Durrësi mendoi se ishte bregdeti dhe komunikonte edhe me linjat telegrafike dhe Evropën. Nuk mund të bëhej shpallje pavarësisë as në Korçë, as në Gjibër, as në Prizren. S'kishin linjë telegrafike për të marrë vesh me Evropën. Linjë telegrafike ishte Vlora, Durrësi dhe Vlora. Ismail Qemali ishte dëshirë të bënte në Durrës, ishte qytet me emër, shumë të dashur. Por në Durrës nuk mundi të thamë, se kur arritë në Durrës, 15 km darkë që në ushtrisë serbe. Edhe ushtrisë serbe e kishin në program të mbërnin Durrësin, të mbërnin Durrësin. Kurse u detyruat të ikte me vrapë, të ikte në atë mënyrë si ikë në atakë, me karroca, me shirë, me bashkë dhe gjithë. Për të arritur sëmë parë në Vlorë, për para se Vlora në Shqipëri ka doa të bintë në duar të ushtrisë greke. Por në Vlorë, ushtria greke undalë, për shkak të rezistentës që bëri ndeshje ushtria greke në Janim, dhe për shkak të rezistentës që ndeshje në Gabëri, në Kurveresh. Vlora ishte një pikë shumë e dobët për Italinë. Kush kontrolon të Vlorën, kontrolon të Adriatikun. Edhe Italia e bërë të qarë. Greqisë i thanë, mund të marrësh, shtë duash me Korça për mes e Gjirokazë.
edhe Berat po duhet, po në Vlorë me njështë. Që u siguruar që në Vlorë kishte një farë stabilitet. Mendoj që Ismail Qemali kishte paracaktuar Vlorën si qytet për të mbajtur kuvendin. Ismaili nis dy telegrame. Një telegram i niset të birit dhe i kërkon që të ndodhen brenda 10 ditëve të ndodhen në Vlorë. Pak ditë më pas, dërgohet telegrami kthyes i të birit, i cili njofton që delegatët janë njoftuar për të mbërritur në Vlorë. Kur u morë vesh ardhja e Ismail Qemalit, i pari shkoi në bord. Mytes Arifi e priti atë në mol, ku megjithëse ishte mëngjes, ishte mbledhur një turmë e madhe njerëzish dhe një repart vënë rresht. Ai e priti Ismail Qemalin duke prezantuar armët. Unë bisedova me Ismail Qemalin qysh në bord të vaporit, por nuk e shoqërova kur zbriti në tokë. Ai ka ndërmend të niset për në Vlorë, ku do të mbahet ka Kongresi Shqiptar. Ismail Qemali beson se grekët me anën e hetimit të tyre të dukshëm duan të dokumentojnë vigjilencën e tyre. Ismail Qemali e kishte kristalizuar tashmë edhe më tej idenë e tij për pavarësinë e Shqipërisë, pasi kishte ndjer pulsin e fuqive të mëdha. Ora e madhe për shqiptarët po afrohej. Ishin në kontradiktat dhe të gjitha me njërat pjetën për qështë e qëtëlarë sa Shqipëria mund të fiton të pavarësi. Ky ishte zbulimi mafit dhe për 17 në dorë, por doli nga Ministria Jashtme e Austrisë, ku bëri telegram Komitetit të Vlorës që ta një prapë të gjithë Shqipërinë me këto fjallë. Qështëja e pavarësis u sigurua. Pregatismi kongresin më të premë të jam aty. Dhe shpallë për pavarësinë. Kur erdhi, edhe i thanë këtë shokët. Mare e shpallë të bejë, po neve ishim folur për autonomi. Autonomi ishim folur, se kësa shtu që janë kushtë, që janë krivar kushtë, në kjo është në rajon më e madhe. Aksë një, patë një atë dy kundështarë, patë një. Jo, Syria Vlora, jo, Eqen e Vlora, e kundështuan. Po shumit sa të rëmuse, dhe pranoj këtë ideje. Ky është roli i madh i Elektrit Ismail Qemalit. Përgatitjet për mbajtjen e një kongresi kishin kohë që kishin nisur. Syria Bej Vlora bashkë me djalin e tij, Eqërim Bej Vlorën, po kërkonin mbledhjen e delegatëve. Populli i Durrësit nuk dinte gjë që kishte ndodhur. Ata ende besonin se ushtria turke ishte fitimtare, se kishte paspushtuar Filipopolin dhe se po marshonte drejt Sofjes dhe Beogradit. Ardhja jonë shkaktoi një farë ankthi në qytet, i cili nxitej nga elementi grek. Por sërish Durrësi kishte përcaktuar delegatet e vet për të marrë pjesë në kuvendin e Vlorës. Ata ju bashkuan grupit ton. Rrugën e bëm me kuaj. Komandanti turk Janinës kishte dhënë urdhër gjandarmarisë të më arrestonin e të më dërgonin në shtabin e tij. Çka na detyroi të ndronim rrugë e të kalonim në një fshat tjetër. Të nesërmen, mësoj nga i njëti komandant, gjandarmëria kishë urdhër të më nderonte dhe të më ndimonte në rrugtimin tonë. Por edhe kjo nuk na e hoqi as pak ndrojen, ndaj u detyruam të ndronim sërish drejtim. Më në fund arritëm në Vlorë, qyteti im i lindjes ishte gjithë gasë e hare. Brenda pak kohësh, u gjenda mes 83 delegatësh muslimanët krishterë, të ardhë nga gjithë anët e Shqipërisë, nga ato të pushtuarat dhe jo prej ushtrive ndërluftuese. Syria Bej Vlora u përpoq me të gjitha mundësitë që të organizonte një mbledhje të madhe me përfaqësues të popullit dhe të krerëve nga të gjitha krajina shqiptare. Por kundërshtarët tanë në Vlorë thonin se nuk mund të merrej asnjë vendim pa dëgjuar më parë se ç'thot për këtë punë Ismail Qemal Beu. Syria Bej Vlora mendonte se ishte e qartë se ideja pavarësisë ishte e parakoshme. Njerëzit më të afërt të shpurësime më nxistin që me luftëtarët që kisha në Kuç, të merja Vlorën, të ngrija flamurin shqiptar, të shpalle pavarësinë
dhe asnjësinë e vendit, dhe të cingërisja dhe kundështarët zener vegjel të shtëpisime, dhe mund të kisha bërë fare letë, por pyeta ndërgjegjen time dhe hoqador. 500 vjetë resht, ne u kemi shërbyer për Andoris Osmane. Komanda e përgjithshme armatës operative më kishte besuar, më kishte dhënë mundësi ligjore për të mbledhur këto trupa. Me to unë duhet të kryeja akt radhëtie, qoftë edhe për të shpallur pavarësinë e Shqipërisë. Unë isha kundështar i turqëve të rinj. I kisha luftuar me të gjitha fuqitë marrëzitë e qeverisë, por kisha detyrë që bashkë me trupat osmane të mbroja truallin shqiptar dhe jo të bija turqëve në shpinë me armët që vetë ata më kishin dhënë. Sipas historianit Pascal Milo, inati dhe kundërshtitë e Syriaj dhe djalit të tij Qerem Beut ndaj Ismailit ishin të ashpra dhe shpesh, sipas tij, as pak të ndershme. Syria Bej Vlora dhe Qerem Bej Vlora ishin pak të thuash austrofil. Ishin madje shumë të angazhuar me Austrinë dhe në shërbim të saj. Ndërkohë që Ismail Qemali mbante një pozicion të drejtë peshuar. Ishte një diplomat që dinte të sillej, dinte të ruante ekuilibrin në marrëdhëniet. Njihte interesat dhe synimet qoftë Austro-Hungarisë, qoftë të Italisë dhe kishte një qasje tjetër në marrëdhëniet me këto fuqi. Të dy babë e birë nuk gjetën mbështetje të plot nga parësia e Shqipërisë në atë kohë. Madje vete Qerem Bej Vlora, në një moment u shkruan austriakëve dhe babait vet që nuk po gjej mbështetje në Vlorë, thotë. Në një kohë që Vlora po mbështet Ismail Qemalin, sepse Syria Bej Vlora kishte vajtur diku andej nga Durrësi, nga Tirana, nga Mati, nga Dibra për të ftuar krerët dhe atyre krahinave për të ardhur. Mirpo nuk gjeti mbështetje. Fuqitë e mëdha dhe kryesisht flasim për Austro-Hungarinë dhe për Italinë, kishin më tepër besim tek figura e Ismail Qemalit, pavarësisht se mund të mos ishin të kënaqur prej tij sepse ai tham ishte një personalitet i fortë dhe nuk mund të nënshtrohej atyre dhe të vepronte sipas skemave që ata mund të sugjeronin. Lufta e brendshme dhe e heshtur mes dy diplomatëve të shquar të së njëjtës familje kishte nisur, por në ndryshim nga temperamenti i zhurmshëm i Syriajt, Ismaili dallonte për urtësinë, për vlerat e mëdha të një diplomati që dinte të orientohej sakt në jetën politike europiane. Kundërshtia më e madhe mes dy pinjollëve të familjes Vloraj do të ishte çështja e pavarësisë. Syria Bej Vlora kërkonte autonomi, Ismail Qemali kërkonte pavarësinë. Mbretësia dhe guximi i Ismail Qemalit do t'i çonte shqiptarët drejt vendimit më të rëndësishëm në peshë shekuj, në shpalljen e pavarësisë. Familja e Vlorave nuk ishte një familje unike, ishte një familje për çarë brenda. Jafi i Ismail Qemalit, Qemili qëndronte në Ismailin, po Syria Vlora jo, e Qerem Vlora jo. Ata u zëmëruan me Ismail Qemalin, sepse ata Syria Vlora ishte antari këshillit shtetit për Andorisë Osmane. Vaj ishte vaj kryeministrit për Andorisë Osmane. E kryeministrit. E Qerem Vlora biri tia, shkonte me tjafin. Ai nuk tonin të prishin marrëdhëniet me për Andorisë Osmane, sepse nuk ishin besim se Shqipëria mund të afiton dhe pavarësi. Ata e kritikuan Ismail Qemalin. Moseja të qëfonë pavarësin, se da more në qapë. Ishte delegat edhe Syria Vlora në Kongresin e Vlorës, edhe Qerem Vlora qenë në prizë, në vratë nuk e përmonë. E Qerem Vlora e ka përcena të ledhe, nuk e kujtë pranë. Po e ledhe dhe është, që i thotë, po bënë shumë gabim që po shpo pavarësin. Ne nuk duham të shkudeni nga Turqia. Karriera e ti politike lidhet kryesisht me një nga reformatorët më të mëdhenj osman të shekullit të 19, që ishte Mitat Pasha, i cili harton dhe kushtetut në parë osmane në vitin 1876, dhe Ismail Qemali ka qenë njëri ndër ndihmësat e tij. Dhe ideja e reformimit të perandorisë osmane ka shoqëruar Ismail Qemalin gjatë gjithë karrierës së tij politike në perandori. Ai ka pasur si thua shpresën që perandoria osmane do të bëhej një shtet modern, nën le të themi shtysën, nën inkurajimin e fuqive të mëdha evropiane.
Më 26 nëntor 1912, dy ditë për para shpalljes së pavarësisë, një telegram i nisur nga nën konsulata italiane Meselin në Vlorë njofton Ministrinë e Jashtme Italiane rreth qëllimeve politike të Ismail Qemalit, por jo vetëm kaq. Në këto dokumenta që publikohen për herë të parë, tregohet se si autoritetet turke po luftonin me çdo mjet që shqiptarët të pranonin autonominë politike në këmbim të pavarësisë. Delegatat shqiptar e mbështetën idenë e mbajtjes së një kongresi ku do të shpallej autonomia e më pas pavarësia e Shqipërisë, por lëvizjet e shumta dhe të pa koordinuara përshtjelluan disi situatën. Nga njëra anë, Syria Bej Vlora me tarafin e tij po kërkonte mbajtjen e një kongresi në Vlorë më pas në Durrës, dhe nga ana tjetër edhe Ismail Qemali, i cili sapo kishte mbyllur ciklin e udhëtimit nga Stambolli në Bukuresht e vjen me njerëzit e tij, po organizon mbajtjen e këtij kongresi ku do të shpallej pavarësia. Kështu që ditët e fundit të tetorit dhe në fillim të nëntorit u dërguan disa telegrame dhe letra ku bëhej me dije projekti i Syriajit dhe Eqeremit për mbajtjen e një kongresi në Vlorë. Syriaji qëndroi, u vendos në Shqipërinë e Mesme, u vendos në Durrës, prej nga ku do të organizonte punën, zgjedhjen e delegatëve, ndërkohë që Ibiri u vendos në Vlorë për organizimin e kongresit dhe për administruar punët në Shqipërinë e Jugut. Nga Durrësi, në 1 nëntor, Syriaji u nis në drejtim të Shkodrës. Dhe jo rastësisht. Në Shkodër ndodhej Esat Pasha Çoptani, i cili që nga shtatori ishte në krye të një divizioni rezervistë shqiptar në mbrojtje të Shkodrës nga Malazezës. Shkoi, bisedoi me të dhe mori mbështetje për organizimin e kuvendit në Vlorë. Rrugës në kthim, kur mbërriti në Durrës, mori vesh që në Tiranë kishin mbërritur delegatët e Veriut. Ishin delegatët që vinin nga iniciativa e parë për mbajtjen e kuvendit. Në kujtimet e Syria Bej Vlorës shkruhet se ai u nis më 13 nëntor për në Vjenë, prej nga ku vazhdon rrugëtimin e tij për në Stamboll. Sipas kujtimeve të tij, ai mbërriti në Durrës më 25 nëntor, dy ditë pasi Ismail Qemali kishte lënë qytetin bregdetar të Durrësit për të shkuar në Vlorë. Qëndrimi anti-turk, por jo anti-perandori, i Ismail Qemalit, ka një shkak të trashëguar. Gjyshi Ismailit u vra pavesisht me 18 njerëzit e tij në kështjellën e Janinës më 1829. Më 1828, si pasoj që ndresës që bëri familja Vlora, në mbrojtje të drejtave feudale, i ati Mahmud Bej Vlora, vllai Muhammed dhe të kushurinve Selim Pasha dhe Mustafa Pasha u internua në Konja. Më 1854, qeveria nuk e mbajti fjalën për të paguar mercenarët e mbledhur prej tij, çka çoi në humbjen e pasurisë. Ismail Beu kaloi një rini shumë të vështirë, dhe megjithse fal inteligjencës së shkëlqyer dhe aftësive të tij të ralla, arriti një pozitë të shkëlqyer në perandorinë osmane. Thellë në vetdijen e tij urrejtja për turqit mbeti e gjallë. Është e vërtetë që Ismail Qemali rriti një rol të madh, por është pa që vërtetë sa pa ta shok, Ismail Qemali nuk do të mund të shok. Për të përru, a i që mund të dujtë për akutin, a i që mund të pandërmi të zanin, po që për kështë për gjithë, për të mështë e i sa buletinë. U vendos që mbajtja e kuvendit kombëtar do të bëhe nga shtëpia e Xhemil Bej Vlorës, i cili ishte djali i xhaxhait të Ismail Qemalit dhe vëllai Syria Bej Vlorës. Shpallja e pavarësisë do të bëhe nga kjo shtëpi. Kuvendi u hap më një herë në sesionin e tij të parë, 28 nëntor 1912. Ai shpalli një zër i mëvecin e Shqipërisë. Me njëherë pas votimit, të gjithë dollëm nga sala për të ngritur lartë në shtëpinë time, në shtëpinë ku kisha lindur e ku kishim jetuar stërgjyshëri dhe mi, flamurin labdiplot të Skënderbeut, i cili flinte i palosur prej 425 vjetësh. Qasti pa arrushëm për mua dhe ndjeva duar që më dridhesh nga emocioni ku po ngrija në balkonin e shtëpis time flamurin e sovranit të fundit shqiptar. Duke si kur shpirti i pavdekshëm i herojit
shkëlqeu atë qast si një dritë e shenjtë për mi kokat e njerëzve. Në mbajtur në Vlorë u vendos shpallja e Shqipërisë më vete, nën një qeveri të përkohshme. Delegatët kërkuan të zgjidhet një pleqësi për ndihmë e kontroll të qeverisë, si dhe të dërgohet një komision në Europë për të mbrojtur çështjen shqiptare përpara mbretërive të mëdha. Pas ditën e 28 nëntorit, Ismail Qemali doli në balkonin e shtëpisë të Xhemil Bey Vlorës dhe ngriti flamurin e pavarësisë. Shqipëria ishte një vend i lirë. Por sot, pas 100 vjetësh, ne qytetarët e mijëvjeçarit të tretë ende nuk e dim se cili është flamuri që mbajti në dorën e tij babai i pavarësisë pas ditën e 28 nëntorit. Profesor Pascal Milo ndalet edhe tek ora e shpalljes të pavarësisë. Edhe për të ka disa versione. Në vitin 1937, atëherë kur është festuar 25 vjetori i pavarësisë, flamuri është ngritur në orën 17:25 minuta. Pra, duke konsideruar këtë si orën e saktë kur Ismail Qemali me dorën e vet në derën e jashtme të Sarajeve, të Vlorave, te Xhemil Bey Vlora ka vendosur flamurin kombëtar. Studiuesja dhe historiania Lidia Dushku është marrë gjatë me çështjen e flamurit të pavarësisë gjatë këtyre viteve. Ekzistencën e shumë varianteve për çështjen e flamurit të pavarësisë, ajo e shpjegon me esencën e lartë të protagonizmit tek shqiptarët, marrëdhëniet problematike me të vërtetën dhe memorien e shkurtër historike. Pas lumtimeve në arkiva, por edhe në biseda me dëshmitar të asaj kohe, Lidia Dushku tregon se mëngjesin e datës 29 nëntor në Vlorë valviteshin disa flamuj. Kishte flamuj në ndërtesat qeveritare, ato të nën prefekturës, bashkisë dhe zyrën e doganës në Skel. Por ende nuk dihet se cili është flamuri që ka mbajtur në dorë vet Ismail Qemal Bey Vlora. Spiridon Ilo, shqiptar i diasporës të Bukureshtit, i cili nga Triestja ishte pjesë e karvanit që shoqëroi Ismail Qemalin deri në Vlorë. Në kujtimet e tij shprehet që flamuri që është ngritur nga dora e Ismail Qemalit ishte flamuri që kishte rrugëtuar nga Bukureshti së bashku me Spiridon Ilon. Në datë 26 kur kanë mbërritur në Vlorë, Spiridon Ilo ka qëndruar tek shtëpia e Marigo Pozios. Marigoja, flamurit që ai e kishte sjell nga Bukureshti, i kishte qëndisur vetëm thekët. Një protagonist tjetër, Petro Poga, ka mbërritur më vonë, delegat i Gjirokastrës në kuvendin e Vlorës, ka një variant tjetër. Flamuri që është ngritur në Vlorë ishte flamur i qepur. Ishte Blerë Copa, jep emrin e tregtarit Diamant, jep emrin e Robaqepsit, Thoma, dhe ishte bërë një flamur me përmasat 2-3, madje sipas tij ishin bërë edhe flamur të tjerë më të vegjël që ishin ngritur në Vlorë nëpër institucionet qeveritare. Pretendon që në flamurin e ngritur nga Ismail Qemali ka pas një shqiponjë të stampuar. Nuk ishte kohë për qëndisur shqiponjën. Ndërkohë që Nikola Naço dhe Qamil Panariti mendojnë që flamuri që është ngritur nga Ismail Qemali kishte mbërritur në Vlorë nga Korfuzi nëpërmjet Marigo Pozios, por ishte flamuri të cilin shqiptarët e Amerikës dhe respektivisht Kolorodhja ja kishte dhuruar Marigos. Ky variant hidhet poshtë nga Kristof Loqi, që flamuri që kishte mbërritur nga Amerika, pra flamuri i Kolorodhës, ishte dërguar nga Marigoja në Korçë. Dora Ismail Qemalit kishte ngritur një flamur tjetër,
Shef Lamuri që ndisur nga Marigoja. 23-shin kishte dalë ligji për veteranët, Kristof Lloqi, në një artikull në një gazetë, shprehet se Marigoja ishte qendistarja e Flamurit dhe si e tillë nuk ishte se si të mos e merrte shpërblimin e veteranit. Në fund të vitit 1929, prefektura e Vlorës ndërmori një kërkim për çështjen e Flamurit. Studuesja Valentina Duka, e cila ka parë të gjithë korrespondencën e atyre viteve, arriti në përfundimin se flamuri që u ngrit nga Ismail Qemali në Vlorë posedohej nga HRM Bej Vlora. Kjo tezë mbështetej edhe nga baronesha Amalia von Godin, e cila pretendonte që flamurin e kishte marrë nga shtëpia e Syria Bej Vlorës duke e hequr nga korniza. Ky flamur ishte dhuruar nga Alejandro Castrioti, por masat e tij ishin të vogla. Ka një korespondencë midis Ministrisë Jashtme në vitin 1930 dhe HRM Bej Vlorës që ndodhej në Athinë. HRM-i tregon se ku ndodhej ky flamur. Sipas tij flamuri nuk ekzistonte, ishte djegur nga Vorja e Pirotët në vitin 1914. Më 28 nëntor, me atë pakujdesin tipike, shqiptare lindore, flamuri shqiptare ishte harruar, shtetë formuesit ranë në halë. Në dhomën e gjumit varet një flamur shqiptar. Në fakt është flamuri që dikur Don Alejandro Castrioti ma kishte dhuruar solemnisht në Paris. Por nuk mbaron këtu historia e flamurit. Në vitin 1932 është Edhem Vlora, i biri i Ismail Qemalit, që me rastin e 20 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, njëkohësisht rivarimit të Ismail Qemalit, tregon që flamuri që mbulonte në momentin arkivolin e Ismail Qemalit ishte flamuri që ishte ngritur në 28 nëntor nga dora e të atit. Dhe në vitin 1936, Edhem Vlora e përgënjeshtron variantin, thotë që flamuri u mor nga shtëpia e Syria Vlorës, pastaj në fund fare ka një shënim që thotë që nënshkruesi deklaroi se flamuri nuk u mor nga shtëpia e Syriait, por u mor nga shtëpia e Xhemil Vlorës. Pretendon në deklaratën e tij që ky flamur ekziston. Duhet të ndodhet thotë diku brenda Shqipërisë. Në mëngjesin e datës 29 nëntor të vitit 1912, në Vlorë ka pas disa flamuj të ngritur. Në të gjitha institucionet qeveritare është ulur flamuri osman dhe është ngritur flamuri shqiptar. Nuk është çudi që të gjithë këto variante që serviren të jenë të gjithë flamurët e ngritur në 28 apo në mëngjesin e datës 29 nëntor, por sigurisht që vetëm njëri është ngritur nga dora e Ismail Qemalit. Studiuesja Lidia Dushku evidenton punën e bërë nga Sotir Leka në vitet 30 dhe kërkimin që ai ka bërë për të gjetur flamurin e ngritur nga plaku i Vlorës, por pavarësisht punës, ai nuk ja doli mban. Lidia Dushku t'i ka rënë në dorë një dokument i vitit 1934 ku i është kërkuar një mendim Lefnosit, delegati i Elbasanit në kuvendin e Vlorës dhe një njeri që kishte sensin e historisë dhe njihte mirë vlerën e dokumentit historik. Sipas tij, flamuri i ngritur nga Ismail Qemali ishte përgatitur nga Marigo Pozio. Ai ishte prej atlasit të kuq me një shqiponjë të zezë, jo të qëndisur apo të stampuar, por të prerë dhe të ngjitur nga Marigoja në shtëpinë e saj. Më pas flamuri është dorëzuar Xhemil Bej Vlorës me kërkesën e tij për ta ruajtur. Më 1935, sipas dëshmisë së Xhemil Bej Vlorës, thot studiuesja Lidia Dushku, rezulton se Xhemili ka dhënë dy flamuj, të cilat i kishte nga Alejandro Castrioti. Edhe HRM Bej Vlora ka dhënë një dëshmi tjetër, po në pranitë të Sotir Koles. Dhe në dallim nga dëshmia e parë, ajo e vitit 1930, thuhet se bëhet fjalë për dy flamuj, atë të HRM Bej Vlorës dhe një tjetër të Xhemil Bej Vlorës. Gatita e madhe historike e pavarësisë nuk e ruajtur elementët më të rëndësishëm të saj. Ne ende dhe sot nuk e dim se cili është flamuri i pavarësisë. Ku është deklarata origjinale e pavarësisë? Nuk e ruajtur bisedimet e kuvendit dhe nuk kemi një foto të pasdites së 28 nëntorit të vitit 1912.
Dokumentin original të shpalljes së pavarësisë vendit neve fatkeqësisht nuk e zotërojmë. Që nga 95-tori edhe deri më sot jemi duke u marr për të gjetur po themi fatin, rrugtimin e kësaj copës letre që na dha pavarësinë. Kemi marr informacion që Lefnosi ka dërguar që një dori i tij ka vajtur në Elbasan, ka marr çfarë i kishte urdhëruar ai për të marr. Midis tyre ka marr dhe një kllëf lëkure, brenda ku është futur një dokument i rëndësishëm, ai nuk e ka ditur, por kur ja ka dorëzuar Lefit në Tiranë, ai ka thënë që këto duhet çojnë në bank, ti ruaj sepse janë gjëra me shumë vlerë. Në fakt është gjetur për Shezërbali Maris në dorëzim të dy kasetave të sigurisë në emrin e Lefnosit në Bankën e Shtetit Shqiptar. Këto dy kaseta, njëra ka patur koleksionin e pullave dhe tjetra ka qenë me dokumenta të rëndësishme. Fatkeqësisht nuk kanë bërë proces verbal të këtyre dokumentave. Ne nuk dimë se çfarë ka ndodhur në momentin kur u tërhoqën nga banka. Dokumenti është i palosur. Shikohen qartësisht edhe në këtë fotografi që ka, më thënë, Zoti Kotherja e gjeti dhe na komunikoi. Në fototekën Marubi u gjetën dy xhama fotografik të aktit të pavarësisë. Sepse Marubi, Ken Marubi ka qenë fotografi i oborit mbretëror, do të thotë fotografi zyrtar. Nëse kishte një ceremoni zyrtare, ishte Ken Marubi ai që do ta bënte fotografinë zyrtare. Fotografimi e jep shumë qartë që është megjithmonë një fletë me vija, hequr nga një blok, është e grisur se edhe e palosur, këto dy njolla që shumë kush ka menduar që janë gishta, nuk janë gishta, sepse persona që janë këtu dhe që kanë qënë të pranishëm dhe që kanë qënë të zgjedhur për delegat në Vlorë, nuk kanë qënë njerës që nuk dini shkrim dhe këndim. Shumica për tyre, këtu kemi vetëm dy firma që vihen me gërmat arabe, dhe thotë në osmanisht, të gjithë të tjerët firmosin Shqip. Kështu që këto të dyja janë njolla që vinë duket nga mbajtja për një kohë të gjatë të palosur këtë dokument dhe të futur në një kllëf që thoja një tip portofoli. Më 28 nëntor u shpall pavarësia. Kryetari i qeverisë u caktua Ismail Qemali. Vështirësit me të cilat ai dhe njerëzit që ai zgjodhi për të mbështetur ishin të mëdha. Deri më 4 dhjetor, ai nuk ishte ministra, por vetëm disa bashkëpunëtorë si Luiq Gurakuqi, Mitat Frashëri, Lef Nosi e Dom Kaçori, që ndihmonin në punët e kancelarisë. I vetmi mjet më i domosdoshëm dhe i vyer për këmbimin e informacionit në Vlorë ishte telegrafi, i cili më vonë u ndërpren nga grekët. Aktet e para që kanë nënshkruar Ismail Qemali pas u shpall kryeministës, ishin mesazhe që drejtojnë fuqive të mëdha ta njihnin shtetin shqiptar. E dyta, ju lutë atyre shqiptarve që i shërbenin në diplomacinë turke, ka linin trëndërinë në Osmanë, shërbinin, e të shkoni me njerë në emrë Shqipërisë në Londër. Personazhet që janë pjesë të kësaj administrate, duke përjashtuar, mos gabohem Lef Nosin dhe Luiq Gurakuqin, që gjithë tjerët vinin nga një përvojë në administratën e stërmave dhe të stërfuqishme të perandorisë osmane. Nuk them se dinin të gjithë shqip, se qeveria Ismail Qemalit nuk i kishte të gjithë, nuk e pati këtë kërkesë, por nuk arriti ta realizonte, që gjithë nënpunësit të dinin gjuhën shqipe. Qeveria Ismail Qemalit për aq muaj, 14 muaj sa i bie, që jetoi, që e dobët, nuk ushtri në gjithë territorin, territoret e tjera ishin të gjitha të pushtuara nga ushtritë e huaja, lufta e parë, e dytë ballkanike, lufta e parë botërore. Do të thënë, është një pështjellim pafund deri në vitin 1920. Shpallja e pavarësisë sigurisht që u prit mjaftot nga përfaqësuesit e perandorisë osmane, të cilët nuk e kishin menduar se shqiptarët do ta ndërmerrnin këtë hap. Në këtë telegram tregohet qartë se si rrethet politike u shprehën për pavarësinë e Shqipërisë. Një element tjetër që solli probleme dhe debate në qeverinë e sapo formuar të Ismail Qemalit është edhe përbërja fetare e anëtarëve të kabinetit të parë qeveritar.
Në këtë dokument vjet re qartë debati mes kreu të qeveris dhe Esat Pashtoptanit. Por ndërsa gjendja në Shqipërinë e sapo lindur ishte e rëndë dhe çështjet për të zgjidhur ishin të shumta, Ismail Qemali kërkon të niset në Londër. Ai do të mbrojë pavarësinë e Shqipërisë dhe i dërgon një telegram nën konsullatën së Vlorës. Ismail Qemali donte të shkonte që në fund që në dhjetor të vitit 1912, por u pengua e para nga kërkesat e vazhdueshme të Vienës dhe të Romës, që ai të mos shkonte, duhet të qëndronte në vend. Dhe e dyta, s'kishte me çfarë të shkonte. Erdhi në Vlorë një nga kandidatët për princ ose mbreti i Shqipërisë, duka i Montpensier, i cili vinte nga Triestia së bashku me princ Gjikën. Aty Ismail Qemali ka vendosur, me që ishte jahti i dukës, ta çfrytëzonte që të shkonte në Itali dhe që andaj niste për turneun e tij evropian. Pati kundërshtime nga dy anë. E para, përsëri konsulit austro-hungarez dhe italian në Vlorë vazhduan të bëjnë presion të madh që të mos lëvizte nga Vlora. Momentet ishin shumë delikate, të vështira, shtet i vogël, i rrethuar, me 1001 probleme. Pra, edhe ata kishin arsye kur këmbëngulli që Ismail Qemali mos ikte se duhet ishte në krye të punëve. Por, nga ana tjetër, Ismail Qemali vlerësonte faktorin e jashtëm, vlerësonte faktin që po zhvilloi konferenca e ambasadorëve në Londër, e cila do përcaktonte fatet e Shqipërisë, dhe ai i gjykonte që ai duhet ishte atje të luftonte. Në momentin që ai do ikte, Dom Nikol Kaçori, që ishte zëvendës i Ismail Qemalit, Mitat Frashëri dhe Abdi Bejtov Tani, që ishin tre ministra, të tre dhanë dorëheqjen. Madje Mitat Frashëri dhe Dom Kaçori në mënyrë të parevokueshme. Ndërkohë që Abdi Bejtov Tani e dha dorëheqjen, po qëndroi në qeveri edhe për disa kohë akoma derisa të zëvendësohej. Ismail Qemali kërkoi me çdo kurrë që kufit e Shqipërisë të njihen nga ndërkombëtarët. Kjo ishte pika më e rëndësishme e tij. Ai vendosi të gjitha forcat e tij për krimin e themeleve diplomatike dhe ekonomike në mënyrë që të ruajë integriteti i Shqipërisë. Në Vlorë i ngritën edhe një si kurth. Çuan një delegacion tjetër në Vienë për ta zëvendësuar Ismail Qemalin, por pikërisht këtu qëndron edhe gjakftotësia e tij, por edhe mbështetja që kishte në Vlorë, që kjo përpjekje për ta zëvendësuar Ismail Qemalin me një grup tjetër që ka gjithmonë në qendër të aktivitetit Syria Bej Vlorën, nuk pati sukses. Në Paris kthehet në Vienë edhe përsëri rikthehet në Shqipëri. Nuk mund të themi që ishte gjeti një mbështetje, sepse në këtë kohë fuqitë e mëdha ende nuk kishin konkluduar se çfarë do bënin me Shqipërinë. Qeveria e përkohshme Ismail Qemalit ka kryer disa hapa për organizimin administrativ të territorit shqiptare. Ka hartuar një statut, do thënë që ishte një lloj para kushtetute, le të themi, do thënë për administrimin politik të territorit shqiptare, por gjatë gjithë kësaj kohe qeveria e Ismail Qemalit nuk ka qenë konsideruar si një lloj partneri i ligjshëm i fuqive të mëdha. Fuqitë e mëdha nuk besonin në aftësitë vetë qeverisë të popullit ballkanik dhe ju impononin atyre drejtues shtetëror sovran me preardhjet huaj. Përplasjet që ka midis qeverisë së Vlorës edhe profesorëve të fuqive të mëdha do të bëjnë që Ismail Qemali të japë dorëheqjen në janar të 1914-s, por përpara kësaj kemi dhe vendimin e konferencës ambasadorëve në Londër në korrik të 13-s, i cili e njeh zyrtarisht pavarësinë e Shqipërisë. Që nga pavarësia kanë kaluar 100 vjet. Shqipëria dhe shqiptarët ende kanë shumë sfida për të përballuar. Themeluesi i shtetit Ismail Qemali, liberali që nuk e ngriti zërin kurrë, kërkonte ngritjen e një vendi ku zhvillimi ekonomik të ishte prioritet, një zhvillim që kërkonte infrastruktur, kërkonte sistem arsimore shëndetësor të zhvilluar. Plot 100 vite më parë, njerëzit që e njihnin dhe që e rrethonin Ismailin, tregonin se ai zotëronte zgjuarësi e kulturë të thellë. Ndaj ishte krejt e natyrshme që ai të kishte këto ide. Dashuria e tij më e madhe ishte Shqipëria dhe jo pasuria.
një shembull që ne shqiptarët e mëvonshëm e kemi ndjekur vetëm pak.